Presidenti Vladimir Putin ka përditësuar doktrinën bërthamore të Rusis, dy ditë pasi homologu i tij Amerikan Joe Biden i dha Ukrainës leje për të goditur objektiva brenda Rusis me armë të prodhuara nga SBA-ja. Sipas doktrinës së përditësuar të lëshuar këtë të martë, Moska do të konsideroj agresionin nga çdo shtet jo bërthamor, por me pismarrjen e një vendi bërthamor si një sulm të përbashkët ndaj Moskës. Kremlini filloi këtë raund të ri të retorikës bërthamore, duke thënë se doktrina ushtarake e rishikuar teorikisht do të ulte pragun për përdorimin e armëve bërthamore. Në një telefonat me gazetarët të martën, zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov vojë në dukje se ndryshimet nën kuptojnë se Federata Ruse rezervon të drejtën për të përdorur armë bërthamore në rast të agresionit duke përdorur armë konvencionale kundër saj dhe Republikës së Bielorusisë. Perandalimi bërthamor është një shtyllë doktrinës ushtarake ruse, por ndryshimi duket se zgjeron për kufizimin e asaj që do të konsiderohej si agresion kundër Rusisë. Një element i rëndësishëm i këtij dokumenti është që perandalimi bërthamor ka për qëllim të siguroj që një kundërshtar i mundshëm të kuptoj pashmangshmërinë e kundërpërgjigjes në rast të agresionit ndaj Federatës Ruse ose aliatëve të saj, është shprehur Peskov. Ky ndryshim vjen ndërsa Kremlini i përgjigjet vendimit të administratës së Bidenit për të lejuar Ukrainën të përdorë armë amerikane me rreze të gjatë brenda Rusisë, një lëvizje që qeveria e Rusisë e ka sinjalizuar tashmë si një përshkallëzim të rrezikshëm të luftës në Ukrainë.